Vazhdojmë edicionin me të tjera informacionet nderuar televizikues, banorët e fshatit Gremnik të Klinës edhe pas pezullimit për ndërtimin e fabrikës së qimentos nga Ministria e Mjedisit, thonë se do të protestojnë sërish nëse është nevoja kundër ndërtimit të saj, sepse sipas tyre ndikimi i saj në Mjedis do të jetë i lartë. Destan Rudin nga fshati Gremnik i Klinës është i shqetësuar për rrezikun që mund t'ia shkaktojë ndërtimi eventual i fabrikës së qimentos. Rudi, cili ka 50 koshere me blet, i druan rrezikut nga ndotja që mund t'i vinë nga prodhimi qimentos që do të bëj fabrika. Ai është i gëzuar që u pezullua ndërtimi i fabrikës, pasi ndërtimi i saj do të mund të kishte pasoja të rënda në Mjedis, por edhe në shëndetin e banorve, sepse prej këtij pozicioni ku e ka shtëpinë janë vetëm 400 metra. Mbi të gjithat është çështja e jetës njerëzore, gjeneratave të reja. Kjo pjesë e bukur me ajt pasër, se dikush e ka lakmi, dhe neve në ka falë Zoti, sot ta degradojmë e ta prishim për interesa personale, vërtet kjo është e papranueshme. Udhëheqës si grupi të protestuesve, Ahmed Gashi, thot se protesta javës e kaluar duket se pati efekt në ndërgjesimin e institucioneve për ta pezulluar lejen për ndërtimin e fabrikës. Qysh në fillesa o shkel neni 52, i cili qytetarve ja u garanton të drejtën e participim për saj përket çështjes ambientit, saj përket vlerësimit se të dëmeve që shkaktojnë fabrikat dhe industria qimentos, këto kanë dhënë fjalën e fundit, kanë dhënë profesor doktora të cilët kanë bënë elaborat mirë saj përket kësaj fabrike qimentos. Nga ana tjetër, zyrtarët e Klinës thonë se komuna obligohet të zbatoj ligjet në fuqi dhe se leja ndërtimit për fabrikën është dhënë nga komuna me 25 janar të vitit 2020, nga se Ministria e Mjedisit e kishte pajisur me pëlqim mjedisor. Si për... Komuna nuk ka autoritetin të bëjë asnjë gjë për momentin, për drejtësa operatori është i pajisur me gjithë dokumentacionin nevojshëm, komuna pret vendimet e mëtejme nga qeveria. Në qofë se qeveria bën një hap, edhe na jenë që dojmë rapa. E ministri i Mjedisit, Libor Naliu, thot se duhet të dëgjohet zëri i tyre. Na kemi bërë pezullime, ata shtrajtohet matej në detale procesimi shka qeni landës. A do të merën parasysh? Po merën parasysh, gjithë në pojë. Më natyre është edhe arsuetimi të në. Duhet mirën seriosisht, ata kanë protestu, base kanë të drejt, duhet me shikua kanë të drejt ajo. Për të kundërshtuar ndërtimin e fabrikës e qimentos, javën e kaluar, banorët e fshatit Gremnik dhe fshatrave përreth protestuan në vendin ku pritej të ndërtohej fabrika.